Atlaşe FM Azeri Uaya. Păi, ta și discursul e hagerea vreo... Și-am întâlnit doar și mă folță, așa mă nu-și mă folță. Așa mi-e. Fande. Să-ți aștept pe ești căi kapiterive. Normal. Te-i linușëm? Jo, për moment e s'jam. Tyta, as pilen ta shefi, as pilen... Ko flak të bistiko. Ti bistiko. Allo, jas. Unë s'jam linușëm, po t'i e t'jen. Se të në me apliku për punkte. A, që i respektojnë për shambullë drejtat petarë me t'lau me agjeru e kështë. Sigur? Ka i një agjeru shumë shambullë jo? Unë e jo, veç kolegë dhe mi po. Të më thonë pronarën nuk i bën problem. Sigur? Pronarën veç. Fëndirës. Jo, na e hajnë që të dalë, ka të diktarën, kur është diktarën. Më thonë narë kjo bjen me... Asë për ngonë kërkusha, falështë, asë falështë, asë për ngonë. Të më thonë, mund është me... Në që heq me alarë kromë, që ku e hojmë i për i farim. Më thonë, e kini hojmë në bashkë qëtë stafe? Jo, veç tre punturi. Qaj në imbet këta, po? Në arë ke hojmë i që për së të nga kërkush. A në fakt, nuk e më shirë. Falim dhe. Në arë kërkush, bja në që për i farë, ku që amë me shirë, ku s'ke qare, se në pëshirë, se pëshirë. Se kjo së pëshirë, ku s'ke patë kërë. Falë me drejt diçka, për shambull nëse dënë këtë me hi më punë një apër Miami, a më në për shambull a lehojnë me agjeru, më falë e kështë? Sigurt, se për nga në kampania. A agjera një për shambull këtë? Krejt. Po i tash gjithë kërshë e agjera në vërë... Shambull ti me dosh më falë, tash a më nëshë më falë këtë? A shumë, fëndirë. Se da është të për shkoj kapiterive, se këtë përshirë që janë hapën, edhe po du me ditë këta as pilen ta shefi, as pilen... Ko flak të të bisti ko. Falë me ta bo një pytje. Shama me dosh me punu që të një një apër mja me alojnë përshirë. Me agjeru e kështë? Sigurt? E ju e gaj? Me agjeru që... A... Me dojnë këta pytje, të krejt agjeru që mja. Më thonë ju len shefi? Po, mire. Okej, pandet. Pas ka shef atë mirë, halo. Falë, lasë këmë të abo një pytje. Shambull me dosh me i më punë, sa të lojnë me agjeru e kështë e sene? Po, më në që shërë, kështë të në të agjerimin. Më thonë, të lena kështë më falë nëse falësh? Pa, lo, e dojnë normal, së të anollë kërkësh. A të se që kjo dollë që kjo të në agjerë e sene, të isha, më thonë është e krejtë. Jo, unë ish... Pas në një kur me ta nëllë dy namazin me falë. Më thonë në përpuna, e kene drejtë, më thonë, si avë nëllë shefi. Normal. Ti e një nushëm? Jo, për momentin si avë. Që shefi s'lem, për kur s'lem tash? Më thonë s'lem shefi, dhuj su m'lem. Kë vlak tu, kë vlak tu. Ti bisti po, ti bisti po. Allo, ja, pish nejtë e diqka se jam ngurqyrë s'po më. A, jes nejtë, a farësie. Nime, për ndetë. Falë me avë një pytje. Ti e një nushëm, a? Unë e si jam një nushëm, po ti e tjerë. Tonë kënkërës për punë. Po, a ma jep një atikat e një të për punë? A më kështë, për shama, a janë që i respektojnë kështë regullat të talë, më mlau, më fali, më agjeru e kështë? Në me? A në shështë? Më shtë e një atikat e një të për punë? Më thonë nuk ka problem, jo. Falë mi e vetë, diska për shemë me apliku këtë për punë. A janë që të loj me agjeru e se në kështë? Po. Më falë për shemë nëse do unë më falë? Sigurt? Më thonë të lojnë edhe në gjemi me shkupi këtë jëtë? Së të pramë të atë shërën atë që unë më shkupi. A, okej. Pëndirë. Për fundimisht, shefi po të lajka me punu, në shka e po, po nashta nuk po të lajka që pisti këfasë, së përmeni këvë lakëtu, së agjeru shumë, ju përshëndes.